në të pikpamje policia do të nxjerrë mësime shumë të mëdha nga kjo ngjarje. Dhe në vend që asnjë fjalë nuk kemi dëgjuar lidhur me këtë gjë. Analizat që duhet bëj policia do të thonë ju shpejt, jo më nuk është shpejt. Nuk është shpejt sepse ngjarjet mund të përsëriten dhe ne mund të kemi ngjarje të tjera që mund të eskalojnë akoma më shumë situatën. Edhe dje u gjakosën të rinj të tjerë nga dhuna e policisë. Puna ishte e përshkallëzuar dhe kjo dhunë tregon që nuk ka një reflektim nga gabimi institucional që u bë dhe që është bërë në mënyrë të vazhduar. Qytetarët kanë të drejtë të reagojnë dhe të ja vënë këmbët në një kputc. Kushdo qoftë ai, në çfarë do funksioni politik apo shtetëror qoftë, duhet ta mësojnë, duhet binden ata. Nuk ka pse të ketë frikë qytetari nga ata që janë në funksione të ndryshme deri në majën më të lartë. Duhet të heqin dorë nga kjo punë. Gjithmonë dhe më shumë do të ketë protesta qytetare. Gjithmonë dhe më shumë do të jenë papajtueshëm, me padrejtësitë, me arrogancën, me hipokrizinë, me cinizmin.